Pues cómo está, pues tú vamos como molto. Ce ai tu, Bogil? Cum nu am zi, pac po spun zi că heci. Po nuk nxen si këto e ki dorat për jeshi, nuk është ka minkë mund nxej. Ça un buen se dau ta pa lidhje. Mirë ta Ai. kanë bo, se ta shë hajde po shkojnë anë Turkinë janë një vdekje jo du në Kosovën tem, që, prej që në orë parru. Po mëre nuk du me shku në Turki se kërkën nuk e në gjatje. Këtu i në gjë vlasni lake, këshi lake, familje, stonë, knoqësh këtë. Po, e kush terë dhe gjelë, pesin akër kush haloske. Po të tënë, ku e veç në telefon, jo më thiri, mutra, jo holla, jo tezja, tënë, ku e veç në telefon të full. Ani kush fol, ti së rëgjith ditën Facebook. Oh, Erdhë. erë të pashra dhe zotë. Shazotë. Iha. Qa së tojna? Që kë, që më thaj ke gjithë ditën rënë telefon, si erdhë rima në telefon. Qa po thu? Qa jam?